Përshëndetje, nën kryetar. Mirëmëngjes, për ju vende për të lëshkuës tuaj. Greva po mbahet në gjithë Drenasit, nuk është që ka ndonjë lëvizje në ndonjë nga shkollat e Drenasit. Po, greva po mbahet në të shkollat e Drenasit, pa përjashtim. Mirë, po flasim për një temë specifike që ka të bëjë me pjesëmarrjen e qytetarëve në konsultimet që i bën komuna. Sa është pjesëmarrja? Keni vërejtur trend në këtë vit, ka ngritje, ullje të pjesëmarrjes së qytetarëve? Megjithëse komuna Drenasit e bën me kohë njoftimet, që në pasim dhe qarkurin e parë dhe qarkurin e ditë, e bën me kohë njoftimet që në dhe faqe, që kemë edhe një komunikim në Viber me administratorit të fshatrave. Këtë vit mund të themi se pjesëmarrja në pasqenë ashtë kënaqshme, që nga qytetarët, që të dhe nga asamblesit. Se më ndodhë kjo? Po, kjo më ndodhë për shumë arsye, mund të siguroj që njoftimi nuk është një ndër arsyet, njoftimi me kohë. Në mundu se shumë shqatari kanë tashma, thuaj, ndërse kanë edhe realizuar qëllimet e tyne, disa mund të jenë edhe gjithë asajhojnë në punë, por ndërsa të kanë edhe ndërsa një mos interesim, si që thash për arsyet e lartësi pra. Shumë shqatra infrastruktura është, thuaj se e përfunduar, kanë mbetur vetëm disa pjesë të vogla pa përfunduar. Me gjithatë, kërkesat mbeten njëta, ato që nuk vuan paka shumë nga komuna jonë, qoftë për kanalizim, për mbeturina, edhe kur i bëjmë ato dëgjimet bugjetore, qytetarët nuk fokusohen në atë për cilën është tjerë, janë tjerë dëgjimet, por fokusohen në ato projekte të cilat janë në proces. Pra, kërkojnë dinë më shumë informacion për të tjera, qështje, që kanë duhet me lagjët e tyre. A ka organizim, a janë të organizuar bashkësit, këshillat, bashkive komunale, të fshatrave, a funksionojnë, sa janë të lumtur me funksionimin e tyre? Po, funksionën shumë mirë, kemi një komunikim jashtëzakonisht të mirë me ta, kemi një bashkëpunim shumë mirë me ta, kemi edhe komunikime kështu në Viber, komunikime nga ofër, e sigurisht që dera e kryetarit dhe nënkryetarit është gjithmonë e hapur për ta, kemi një bashkëpunim të mirë, edhe kjo është dëshmuar qoftë edhe gjatë pandemisë, po edhe kur kemi dëshimet të paktën janë ata administratorët e fshatrave dhe mbanimeve të komunës dhe nasë se të marrën pjesë. Dhe dëgjime. A merë pjesë kryetari në këto të bime? Si është? Si përështë të kemë edhe kush për performans. Kryetari është gjithmonë i praneshëm gjatë dëgjimeve të majtë dhe gjatë dëgjime të qëshori, faktikisht. Dërsa këto peqarkohen gjatë gushtit dhe shtatorit zakonisht ato drejtërim nga asambleje komunale dhe shkryslu se asambleje komunale si në merë pjesë të drejtërim. Mirë, e gjitha kemë. Irë shpesojmë, po gjeni ndë një formë si të rritet kjo pjesëmarrje e qytetarëve, sidomos në edhe kualiteti? Ne e mënduhemi, atë që mund të bëjmë, e bëjmë zakonisht për mes njoftimeve, si që thashme e qëtë dhe foqe, qëtë dhe Facebook të komunës, qëtë dhe në komunikimet me grupë, me gjithatë nuk kemi një qatë bëjmë me të i për në këtë aspekt dhe sajë. Në një kemi me kohë të ashtuvarën nga interesimi të tërë. Njërë, sa do të keni një të bime, do të jemi pas pak drejt për drejt nga vendi ku do të bat një konsultim publik, do të kemi edhe, do të apërcjedhëm nga afer, do të shojmë se si do të shkaj. Faleminderit shumë në nënkryetarisht, nënkryetarit Drenasit, e kemi drejt për drejt e këzonën, apo do të nga të regoj se ku do të bat një konsultim publik, sot gjatë ditës në Drenas. Përshëndetje e këzona, ku je, çfarë do të ndodhë aty? Po arbe më përshëndetje dhe njëherë, jemi këtu para objektit të komunës Drenasit, ku edhe si që unë njoftuat, sot do të mbahet një tubim publik, ku në rendë ditës do t'jenë mbi 10 pika, një nga pikat kryesore do t'jetë edhe bugjeti për vitin 2023 dhe raporti i dëgjimit publik për listën e projekteve kapitale për vitin 2023. Duke pasur parasysh që këto janë dy nga pikat më të rëndësishme të një mbledhje të tillë, ne do të jemi këtu, do të qëndrojmë nga afër për të parë se sa do tjetë pjesëmarrja e qytetarëve për të dëgjuar këtë dëgjim publik dhe sa do tjetë pjesëmarrja e shoqërive civile në për këto dëgjime publike. Pra do të qëndrojmë këtu gjatë gjithë takimit e cilin do të mbajnë me drejtorat e kësaj komune dhe me qytetarët e cilët do të shohim se cilat janë shqetësimet e tyre, preokupimet dhe se si do të shkoj i gjithë ky dëgjim publik. Për detajet e tjera, ne do t'ju njoftojmë më vonë në raportin të cilin do të përgatisim.
Mirë, më tregoni, më trego vetëm një gjë, dihet kush do të jenë pjesëmarrës nga komuna? Po. Me atë të cilin pra ne kemi këtu, do të marrin pjesë drejtorat e komunës së Drenasit, pasi që do të jenë në renditë këto pika të cilat edhe i përmenda, do të bëhet fjalë për projektet dhe për buxhetin e vitit 2023 të komunës së Drenasit, por që nuk kanë dhënë edhe detaje të tjera se kush sakt do të merr pjesë, përposh që do të jetë pra kryesuesi i kuvendit, që është Milaim Hajdaraj.